Atëherë. Jo, nuk e di, nuk është, nuk e dim, as ne se çfarë është, nuk e dim, është e mirë apo jo. Po, kur ishim jashtë, ne e provuam për një bebe. Unë bëra test këtu, edhe nuk isha e sigurt. Bëra një analizë, edhe të shtunën do na japi përgjigje po ose jo, në qoftë se unë jam shtatzënë. Vajza! Jo, vajza! Eli! Nuk e putën frerat, olla. Eli, ke dhënë deklaratë zyrtare që je kumbari i bebit tonë. Në qoftë se unë jam shtatzënë, po s'e mbajte fjalën, do të hedh në gjyq. Ne kemi aty muaj ku vjen gjë. Po. Të shtunën kemi një përgjigje në qoftë se mund të presim një bebe ose jo. Inshallah. Po! Unë doja, unë doja, po tani... Inshallah. Inshallah binjaku, Andi. Jo, jo, të ndë.